Shëndetje dashurmiq, takohemi së bashku këtë mesditë këtu në Report TV, ku mesditën e sotme, si gjithmonë do të jemi 60 minuta në transmetim live. Dhe shpesh dashurmiq, keni parë në këtë studio të ftuara vjera apo nuse, pasi konflikti vjernuse shpesh ka sjellë dhe divorcet tek çiftet e reja dhe gjithçka nis nga mentaliteti arkaik. Ende shumë familje vazhdojnë të jenë familje të mëdha në Shqipëri, ku vjera jeton me nuset, me djemt dhe shpesh bëhen burim konfliktesh dhe ky binom vjerë nuse në këtë studio ka sjell konflikte vërtet të mëdha dhe shumë divorce kemi dëgjuar nga studio e emisionit pa gjurmë. Kështu është dhe historia e një vajze 22 vjeçare nga një fshat i Prenjas i dashurmiq, ajo quhet pikërisht Marieta Diko, e cila për shkak të konfliktit që ka pasur me vjerën, po shkon drejt divorcit. Ne u ndjekim një material të shkurtër për të kuptuar historinë e kësaj 22 vjeçare që është nëna e një vajze të vogël dhe më pas ajo do jetë me mua në studio për të rrëfyer historinë. Ndonë se një 22 vjeçare, në një moshë të re, Marieta Diko ka mbetur e vetme përballë shumë vështirësive, me të cilat jeta e ka sfiduar. Gjithçka nisi në vitin 2019, kur një 18 vjeçare aso kohe, si çdo vajzë e re, bie në dashuri me Fation Dikon, një 20 vjeçar nga Korça. Të dy nisën një lidhje dashurie, ndërsa nuk zgjati shumë, dhe po në atë vit dashurinë e kurorëzuan në martesë. Një çift i ri me ëndra të mëdha, në vitin 2021 u bën prindër të një vajze, e cila me lindjen e saj solli mjaft konflikte në familje. Shkaku kryesor i këtyre konflikteve ishte nëna e Fationit, e cila shpesh herë ofendonte nusen. Ofendimet të cilat shkonin deri në pikën që vjera përzinte nusen nga shtëpia. Marieta e gjendur në të tilla situata, nuk kishte as mbështetjen e bashkëshortit të saj, i cili ishte krahënënës së tij. Ishte data 27 gusht i këti viti, kur pas një debati mes vjerës dhe nuses, kjo e fundit vendos të marrë vajzën dhe të largohet nga shtëpia. Marieta u kthye në familjen e saj tek babai dhe tek vëllai, të cilët vuajnë nga problemet të shëndetit mendor. E vetme me një vajzë të vogël, 22 vjeçare si duhet të kujdeset për të ndërsa nuk mundet as të punoj që të siguroj të ardhura. Pas largimit të Marietës me vajzën, Fationi ka hapur proces divorci, ndërsa dëshiron të marrë vajzën 22 vjeçares. E friksuar nga ndarja me të bijën, Marieta kërkon ndihmën e emisionit pa gjurmë. Kjo është historia e Marieta Dikos dashurmiq, unë dua ta përshëndes sa ndodhet në studio me mua dhe ka lutuar teksa dëgjonte pikërisht materialin që kishte përgatitur gazetaria Xhila Durishti. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirësevgjeta. Gjeta. Qemi në minutat e para të programit, niset lotosh, por do jemi dhe minutat të tjera në transmetim. Kështu që Lotor se jeta shumë e vështirë. I vetëm 22 vjeç dhe sa po të takova në ambientet e reportit, të thashë shumë e vogël. Çfarë ti bën? Kur nuk di në jetë, kur nuk ke njëri të kusht të mbështesësi. 22 vjeçare që ka kaq shumë probleme, mbi shpatulla, halle, dhe sigurisht më dhimbse. Se vetëm vdekja më ndan. Asgjë tjetër. Por sot je një nën, ke një vajzë që du t'i japësh forca vetes. Ajo ma kokën. Mos kisha atë, nuk do isha gjallë. I dashur, Marieta, divorci nuk është fundi i jetës. Për mua je po. Ofendimet me të rënda në vjera unë nuk duroja, do të më mbështetja jo. Parfemitet jo. Më thoshte, ha, hec drejt që më mba ku rritë zina shumë ati. Shumë fjamur ofendu se që mua nuk i duroja dot. Nuk e kisha të rafamitetin që unë të ndjesha ta mam në atë shpi, edhe më shumë jam larguar në ajo që nuk ndjesha. Do të pyes me zitën e sotme dhe ti do marrëfesh historinë që momenti që u njohe me bashkëshortin që sot je në proces divorci dhe ai kërkon të marrë vajzën. Ndaj je drejtuar studios e emisionit pa gjurmë sepse kërkon ndihmën e avokatëve që vinë në këtë studio. Por e dashur Mariet, dua që ti fshish lotët. Të bëhesh e fortë, sepse divorci nuk është fundi i jetës. Ti nuk je as e para as e fundit. Kur diçka nuk shkon mirë, si çka marteska dhe divorcë, ndaj ti e ndarë, kuptoj, jeta nuk është e letë për ty, por mos mendoj që është fundi jotë. Je ka qëre sa shoqit e tua e ndërse ka njësur jetën, dërsa ti e bërnan.
Dua të të pyes, si u njohë me bashkëshortin? Para sa kosh je njohër me ta? Unë jam njohë kështu, do me thënë, motra ime ka patur një shok. Po? Motra ime do me thënë kishte të dashur në vej, do me thënë, edhe kisht... Ishte shok me ta? Po, bravo. Pra, dy shok që dashurohen me dy motrat, po. Këta quajmë kështu. Po, po. Edhe vjen puna që i thot motrës, këj... Djali që fliste motra i thoshte do të bëj, t'i bëj motrës një djalë që e kam unë këtu, e kisha shok, kishim të vegjël, rrinin. Jeni një... nga e njëta zonë? Ky im shoq është nga Korça. Është nga Korça. Kurse ky i burri motrës time është nga Librazhdi. E qartë, po? Edhe u njohëm neve dhe kështu tash si fëmisi të vegjël, do me thënë tash... Para sa kohë, sa vjeç ke qenë kur je njohur me babain e vajzës? Unë kam qenë 17 vjeç. 17 vjeç. Ende s'kishe mbaruar gjimnazin? Jo, e kisha mbaruar gjimnazin. E kisha mbaruar gjimnazin. Ndërkohë që u njohë me djalin, fillove të dilje, ta pëlqeje, të dashuroje. Do me thënë unika ati, do me thënë nejnëta ati, si do me thënë ku nuk di, këshu është, dhe nejnëta ati dhe hajtë me. Si, do me sa thënë... u njohë e direkt i këtë shpjeti. Bravo. Por familia? Familia nuk e dinte, nuk ishte ati. Familia jati dhe djalit, jema, po, po? Jati dhe jema ishi në Greqi. E qartë. Edhe... Unë i ka në shpi e tia. Por, familia jote, çfarë të thanë, momenti që ti vendose të largohesh e kështu dhe të nisi një bashkëtesë? Po, kush do më kërkon të do me thënë, nuk i kisha, po do me thënë, baba i në kisha të sëmur, më kupton? Po? Vaj po i sëmur, dhe do me thënë... Pse, nëna, nuk është në këtë jetë? Jo, jo. Ka ndruar jetë, nëna. Para sa kohë është? 12 vjetë. O, t'ka lënë të vogël ty dhe motrat. Po, jena ka rritur gjyshja. Dhe kështu vendose të ikje. Të ikje. Dhe ishte motra tjetër që kujdesej për vllajin dhe babin. Ata rri një rrugve. As anjin, as pinjin, as shpi, as katani, as gjë. Si rri një rrugve? Rrugve, s'kishin kush kujdeshe për ta. Se kisha gjyshin gjyshi, gjyshja me gjyshin vdiqe. Nga lan dhe ata. Se kur ishin ata të paktën, ata rri një bashkë. E qarë që kujdeseshin për babin. Kujdeseshin për babin, për vllajin. Vdiqën ata, shtëpia u shkatrua fare, do me thënë. Ata rrinin rrugve, ikëm njëve, do me thënë. Se... Babai dhe vllaji nga se vuajnë? Nga shëndeti mendor. Nga shëndeti mendor të dy? Po. E qartë. Ndërkohë ti vendose të vazhdoje jetën tënde, të martohesh, të krijosh familjen, ndërsa për babain dhe vllajin i le atje në atë fshat me emrin Rajc, mos gaboj, quhet fshati, në zonën e Librazhdit. E kuptoj që paske një tjetër plagë në familje, për posa asaj që të shhapur në familjen tënde, të sa po krijuar. Do me thënë më sakt, edhe tim shoq që i thosha do iki se kam, kam vllajin, ka babain. Dhe ai më thoshte ik, çfarë do duash bë, ik. Do me thënë e kisha dhe mendje na këta, këtej, do me thënë na babin, na vllaj, se vetëm pa grëm, pa pirë, pa larë. Kush do kujdesej për ta? Lindi qupa, pastaj nuk mund të shetë. Në momentin që ti shkove, e dashur Marjeta të shtëpia e bashkëshorti tëndë të ardhshëm, se më vonë u bëtë celebrime dhe u martuat, ti shkove aty dhe jeton dhe i vetë, më tërgove që prindit e ti jetonin në Greqinë, emigracion. Ishin kishin ikur me 3 mujor për të punuar. Por në momentin që ti shkove, si ishte jeta jote me partnerin e ri? Shumë ndryshe. Në që kuptim shumë ndryshe? Shumë ndryshe sepse... Ato kushte që ishin ati, do me thënë, nuk i kisha në shpitime dhe nuk kisha mësuar, do me thënë, më dukë që shdoj gjë në ajer, shdoj gjë... Kushte cilat i kisha në fshat, në krasime ato që gjete, po. Ishin kretë ndryshe dhe të duke s'kur jetë aty ishte më i mirë në qytet, po. Nga fshati në qytet. Po. Pra, jetoj e mirë. Mirë. Por mardhënjen me bashkëshortin, si cilë e aji me ty... Nuk më bështetësve. Të kisha një afirmitet, do me thënë që të dilte me mua, të më bënde qefin, do me thënë që ajdo ikim sot, do dalim këte, do dalim anet, do përthë, kishte qef drejt fare, ikte për peshk, kishte qef peshk, unë e tërë ditën andet rinte, do me thënë, nuk do të tja dinte se kishte gruana, nuk kishte gruan në shpi, nuk do të tja dinte. Më linte tërë ditën me mami dhe me kunatë, se kisha dhe një kunatë. Por, këtu duat të ndalë, desha të pësja, kur erdi vjera dhe vjeri dhe i gjetë nusa në shtëpi, si reaguan? Nuk të donë të pse? Po, e kam kuptuar në mënyra si sidhëshe. Nuk më donë të, e kam kuptuar nuk. Ajo kur ishte në Greqi, e dinte që djali ishte fejuar, i kishte bëgjërat vetë? Djali dhe me thënë nuk i tha.
Nuk i tha, ka qenë surprizë për Vjerën kur ajo erdhi? Jo surprizë, domethënë kishte njerëzit e vet, edhe ata i than, domethënë djali jot ka një gocë në shtëpi. Që ka marrë një vajzë në shtëpi dhe ka nisur bashkëtesën. Po si reagoi Vjera, Vjeri kur erdhën nga Greqia pas 3 muajve dhe të pan ty në shtëpi? U çuditë. Si u sollën? Çfarë të than? Vjeri shumë mirë. Shumë i dashur që unë asnjë nuk e kisha ndjerë. A femitetin e babit. Na i e kam tjera, aq, nuk e di. Por Vjera? Jo, aq. Si u solla jo me ty në ditët e para? Ditët e para mirë, por që ku lindi trupa pa pastaj. Nisën ato. Se do me thënë dhe unë isha eftot, nuk u hapja, do me thënë në shpi. Nuk të rgoje për probleme dhe ato plagën e madhe që ishe lënë brapa në fanë. Do me thënë që thoshte e nusja më ndje madhe, nuk apet, nuk bëhet, nuk thoshte të këshu. Po nuk e kisha të, po i duksha asaj, nuk e di. Se unë nuk i thosha për shemë kam këtë problem, nuk flisja, nuk kapësha. A të kështë pyetur e për familjarët, për prindrit, apo ti nuk kështë folu fare për familjen të ndë? Ajo do me thënë mua nuk më pyste, pa e mund kështë pyetur njerëzit do me thënë në fshatë që rria unë. Po, dhe e kishte mësuar, nga cila familje vije dhe edhe pse këto janë fatkeqësira. Dhe mua më vjen keq që babai dhe vllai kanë probleme me shëndetin mendor, kjo është një fatkeqësi. Por ajo të paragjykoj për këtë pjesë dhe mund të themi ishte një shkak që filloi të mos sillej mirë dhe mos të dëgjonte si nusën në shtëpi? Për të dashur njërë jo. Nuk e ndjeva asnjëherë dashurin nga ajo. 12 vit po bën mamaja që ka vdekur. Ka të besohet, nuk e kam dera të, nuk e di. Nuk e di se ta shpjegoj. E kuptoj që nuk e ke pasur në mbështetjen e Vjerës dhe shpesher të ka ofenduar, të ka lënduar. Ikim, do me thënë, dilim bashk. Edhe do me thënë, ecja unë, ecja rrugës. Edhe thot, të shmejcën kështu ti, greku rizin, më thështë e mua. Greku rizin, po pse me si po eshe, a i thosha unë. Po ecë drejtë, nuk po ecën drejtë, ecën shu shtrembët. A nuk që e të ofendim kë për mua? Nështë ati e prekur e lënduar, por e ke menduar në njerë që ajo donde të krenojt e fqinjët për një nuse që kishte ka ishte bukur se ti e shumë e bukur? Nuk e di. Ti e ke marë për ofendim, do shta ta ka thënë dhe pa të keqë. Te e cësh drejt, mba shpatua drejt, të krenosh me nusën që kishte në shpi. Do shta ta ka dhe në të loj forme dhe ti... Nuk e di, unë e ka marrë në pjesë ofendimi për vetën time. Po në shtëpi, si sillesh ajo me ju? Kur gatuanit bashk, bënit punët bashk... Nuk më thoshte, ajt me nusë se do bëjmë të gjë sot. Ajt me nusë se do bëjmë drejkën sot, me nusë se do bëjmë këtë, do bëjmë atë jo. Ase nuk i hapësha unë dhe nuk i afrojshë, ase unë nuk i hapësha fare. Nuk e kisha të tip që të afrojshë, e isha të tip i mbydhur. Po? Dhe nuk... Edhe ajo... Të filluan konfliktet, pas i ti ngele shtatë zënë, pas disa kohësh dhe erdi njetë vajza juaj. Sa vjetë është vajza sot? 2 vjetë. Me jetë a keshë. Prafsh. Në momentin që erdi njetë vajza dhe qiftit të tishtë akoma me i lumëtur, fëmijët cjelin për herë lumëturi në familje dhe bekim. Të kjo ndodhi e kundër ta? Për mua po. Për mua ndodhi e kundër. Se ndryshoj mardënja jote me bashkëshortin, kur u bëtë prinder të një vajze? Ndryshoj sepse nuk e di, a u a largua shumë, nuk e di si ta shpjegoj. U largua prej teje? Po prej meje sepse erdi në jetë qupa, ta shri do me thënë, mos mi ikë, përkushtoj u qupës. Tërditën me shokët, dilte... Unë kisha nevoj për mbështetje. Unë nuk e kisha mbështetje në aji. Nuk e kisha. Po prindit e ti si sileshin? Vjerin e kisha shpirt njeri. E pasu një mardënje të mirë dhe të ka respektuar. Se dhe me thënë unë që i ka i ka vetë në shpia. Se nuk duroja ato të me. Vjerin nuk më linte. Qëfar ndodhi realisht? Në momenti që pate këto konfliktet e para me Vjerën... Ishte puna këshu... Jo, duhet të pyes, kur Vjera nuk të trajton të mirë, e kuptoj që ajo nuk të donë të sinusën atë shtëpi, a pa të ti mundësi të flisje me bashkëshortin, që disa gjyra nuk po funksiononin? Ja të regove bashkëshortit mardhënin që kishe me nënën e ti? A i bronë të atë gjithme. Sa kuptova unë, a mënyra që fliste a i dhe fëmijët e poshtë mua, a i donë të atë. Po me Vjerën,
arritit të komunikojë ndonjëherë për të shëshuar këto konfliktet? Jo. Se gjithnjë ka zgjidhje për të shëshuar konfliktet brenda një familje. Po, e kuptoj, po sa fjalë që ka thënë ajo. Shumë fjalë jo kurve, si për shembull jo kurve. Ka ofenduar fjalë të pista. Nuk. Je lënduar nga fjalët e saj që të ka... Jo njërë, po 3-4 eldi nga shpia, bën i këshu, bën i ashu. Të me thënë, pjesa që unika nga shpia ishte kjo, se vjera ishte në Greqi. Po? Edhe... Po? Ishte në Greqi, erdhen ata. Edhe do me thënë, kishte ca pun këshu, letrash nuk e di, edhe... Vetët i bëjnë këto. Edhe unë punoja, se punoja në Korçë. E qartë. Kontribuoj dhe ti në familje, po? Banë si kush portofolin e vetë. Thoshte... Pra, a ju kërkon dhe gjutë të ndaheshit? Jo, nuk kërkon dhe të ndaheshit. Do me thënë kjo pjesë po, që po thua ti... Që ti me bashkëshortin të kishe një ekonomi më vetë, të ndaheshit? Burri im nuk donde që ne të ndaheshit. Por pse, nuk e përpallon të do tjetesën? Sepse kjo është një gjë e mirë, që ju të vazhdoni tjetën tuaj, nëse vjera kishte... Atë rehatin e vetë në shtëpi dhe donë dhe të jeton të e vetë me bashkëshortin, nuk ka asgjë të keqe që ti me bashkëshortin të kishe familjen tënde dhe të jetoje më vete. Deri këtu nuk shkoj asgjë të keqe, por pse bashkëshortin nuk donë dhe të ndahej nga nëna? Ka mami dhe babi. Nga, po? Nuk i le ata. Do mbaj ata, thoshte. Edhe kur nëna ja kërkonte që vazhdoj të mami... Jo, e jema nuk i thoshte. Të thoshte vetëm ty? As muaj. Por, më the pak më parë që më tha disa herë që... Po, do me thënë zhdukuna shpia i këti si nuse. A, kërkon të largimin tënd, jo të largohesh e ti me bashkëshortin. Po, i këti na shpia. Dhe si reagojë në ato momente kur... Kur më tha jo? Të tha largohu nga shpia. Nuk e doja jetën. Se s'ma ka thënë njërë. Ta ka thënë disa herë? Shumë herë. Nuk e pyete pse duhet të largoheshe, ndërkohë që ti ishe bërë nën dhe kështë sjellë në jetë një vajzë me djalin e saj. Nuk e di. Çfarë ndodhi atë ditë që ti vendoset të largoheshe përfundimisht nga ajo shtëpi dhe të ktheheshe tek babai dhe vllai? Na shumë gjëra që ka thënë ajo. Nuk e duroj atë. Nuk e duroj dot më? Çfarë i komunikove bashkëshortit, ditën që u largove? Asgjë. Nuk njoftove askënd? Asgjë. More gocën në krah dhe ike? Ika, po ku të ikja? Ku të shkoj? Kush të më mbështesë? Asnjëri. Ku vajte? As babë. Në atë shtëpi që nuk ishte as kushte, as gjë. Ishte shemur shtëpia, shumë keq, nuk e di sa... Nuk e di si ta shpjegoj. E dashur Marieta, në momentin që ike, sepse nuk duroje dot më pikërisht ofendimet që ke trajtimin që vjera të bënte, pra sa kohë është ndodhi e gjitha kjo? Pra kur je larguar? Në datën 27 gusht. 27 gusht të këtij viti. Muaj. Por bashkëshorti të kërkoi më pas, të telefonoi. Erdhën për të më marrë, po unë nuk doja të ikja. Sepse nuk doja se unë po të shkoja, unë prapa ashtu do fillonin ato streset, ankthet, nuk doja të shkoja. Sepse erdhi jo, burri, për të më marrë, po erdi vjera në shpia ku jetoj. Po, me atë që patë e konflikten. Ajo që të përzuri, ajo erdi të të kërkon të sërisht, po? Nuk vajta. Po bashkëshorti të mori në telefon do njerë? Vetëm për trupën. Qëfar të thanë? Do ta marrë trupën. Por ty nuk të kërkoj që të ktheheshe? Jo, hapa e gjyqta. Nuk e qenë e lumtur në atë shtëpi? Jo, fare. Babain e fëmijës tënde ke dashur? Këto kohë të fundi që ku fillua sherret, jo. I ke dhënë fund gjithë shkaja? Po. Babai dhe vllai si janë sot me shëndet? Ti kujdesesh dhe për ata dhe jeta është akoma më e vështirë për ty.
Vajza e kërkon babain. Dhe që të thosh pak të lutem. Ke nevoj për uj? Do të ndimoj në këtë momente me uj. Dhe mi jep fjallën që do i fshish lotu dhe do bëhesh e fort. Në zditën e sotme, unë do mundohem mos të mbaj shumë gjatë në program, sepse e kuptoj që po përjeton ato plak të vjetra që i ke kaluar në familjen tënde në Korç, dhe ndërkohë të dashurmish sa pikrisht Marieta të marri veten, është bërthyer nga emocionet se mbuluar në djersh dhe në lot, pasi është me një vajzë vogël 2 vjeç që ka ngelur në mes të katër rrugëve, në fakt është rikthyer te babai i saj në një fshat të Librazhdit, aty ku kushtet janë të mjerushme. Babai i saj fatkeqësisht me të vllain ka probleme shëndetit mendor, ndërsa nëna është larguar nga kjo jetë e Marietës kur ajo ka qenë fëmijë. Për shkak të problemeve që ka pasur me vjerrën e saj, kërkon divorcin, është larguar dhe sot kjo 22 vjeçare ndodhet me mua në studio dhe pas kuintave është vajza e vogël e cila e kërkon, por të rishë qetë sepse është stafi që po kujdeset për vajzën. Vajza e kërkon babain, e kërkon. Ndërkohë ai e merr në telefon, flet me vajzën, ti nuk ja ndalon këtë gjë. Siç e kam unë kaj. Ai të ka kërkuar që do i drejtohet gjykatës për të bërë divorcin dhe do kërkoj në gjukat të marri kujdestarin e vajzës. Pa. Gjithë të cilën ti nuk e do. Ja. I kuajo i kam. Unë me të e kam jetë. I kuajo i kam. Unë me të e kam jetë. Mi kuajo që. Ku të vete unë pastaj? Po ma më rjetë. Ajo mua më qëtëson. Unë me të mirem ju e laj, ju e të shplaj që eqë me ndjen. E dashur, nuk duhet të friksohesh për këtë fakt, sepse ajo është shumë e vogël dhe ka nevojë për kujdesin tënd. Dhe unë jam e sigurt që gjykata, në momentin që do ndodhë divorci, kujdestarin do ta lërë ty. I trëmbesh ti fakti? Shumë. Sepse ai ta ka përsëritur disa herë në telefon. Që kujdestarin e vajzës do ta marrë. Do ta shikojmë kush do ta mbajnë, thotë. Do të thënë, e thotë që do ta shikojmë kërët do t'ja japi gjykatat, këtë ma ka thënë. Po jo se do t'a marrë këshu për cënime, jo. E ke menduar të flasësh me babajnë e fëmijës dhe të diskutosh? Jo. Si njerëz të qytetruar, për të bërë divorcë, ti ke dhe në fund kësaj martesë, sa unë e kuptoj, dhe ti kërkon të divorcohesh prej ti. Por të flisni, sepse... Gjyqi nuk e hapa, unë e hapi ai. E kërkon ai divorcin. Sepse e dashur, dhe i në fund të jetës me atë person do të lidhi vajza. E di, por nuk mund të matë familje. Jo të rikthesh, të flisi si njerës të qytetruar, sepse... E di si i kam thënë... Po. A i të dalin të dy, të gjetën të dy, unë grua i gjetha, po mami dhe babi në ushe. Fjala e fundit që ne kemi folur, kjo ishte. Unë i thash në regu, gjefsh më të mirë se unë. Dhe kuptoj qartë të gjithon, por unë uroj që ai të na ndjeki mes ditën e sotme të reagoj, sepse ju vërtet do divorcojni. Ai ka bërë një kërkesë në gjykatë dhe kërkon divorcin, ndërkohë gjykata do vendosë kujdestarin, që unë jam shumë e sigurt dhe uroj dhe shpresoj që kujdestarin gjykata ta lërtysë si nën të kujdesësh për vajzën dhe ai të ketë të drejtat e takimit, por edhe të drejtat monetare për të paguar atë shumë që do vendosë gjykata pikërisht për vajzën. Nuk e di, data po afron. Çfarë ke menduar për jetën tënde? Vetëm të jetë që pa mirë, asja tjetër. Vajza do rritë dhe do jetë shumë mirë. Falë zotit e gëzon një shëndet të mirë, por do jetosh atje në fshatë, kujdesesh për vllajin dhe babin, për vajzën. Atje nuk mundem të jetoj. Atje jam shumë keqë. Babai dhe vllai lozin me vajzën e shikojnë dhe luajnë, e duan, së gjaku i tyre. E vetëmja që të mbështetësh motra. Ajo. S'kam kurri. A të besohet më shumë pa bukë se sa me bukë. Më shumë as lek asje.
Ma mbien shumë keq. Por çdo njeri në jetë kalon momente të vështira, siç po i kalon dhe ti. Por do t'i japësh forca vetes, ndoshta për të gjetur një punë, për të stemuar, për të vazhduar jetën. Këtë dua. Për të rifilluar jetën nga e para, sepse je vetëm 22 vjeç. Por gjithë frika dhe pengu jot është që është vajza që pas disa ditësh do të jetë pikërisht seanca e parë gjyqësore që nuk do vendoset në seancën e parë gjyqësore gjithçka, besoj do të ketë disa seanca të tjera. Ti ke frikën se gjykata mund të vendosë për shkak të kushteve që nuk i ke të mira, mund të vendosë që kujdestaria ti kaloi babait. Ndaj ka ardhur në studion e emisionit pa gjurmë. Ndaj ka ardhur këtu. Po. Për të shprehur këtë shqetësim. I ku të shupa, i ka unë të thash. Ke një mesaj për ish bashkëshorti? Jo. Fare. Nuk i duam. E kam vendos. Jo mesaj dashurie. Nuk të thash në të lloj konteksti. Asi mesaj fare. Qoftë për vajzën, sepse për pak ditë ju do përballeni të dy në dyert e një gjykate në Korç, në gjykatën e Korçës, do përballeni të dy për të bërë divorcin. Nuk ja ndaloj. Sa i rti doj qefi, let vit atakoj. Nuk ja ndaloj. Si që kam unë, si që më dhim se të ma, i dhim se da atia. Nuk ja ndaloj. Dhe mesazhi më i fortë që do përcjellesh nga studio e emisionit pa gjurmë është të të ofrohet një ndim. Po. Një ndim ku të fusë kokën. Një ndim ku... Nuk ka asnjë të ardhur, nuk merr asgjë? Asgjë. Asgjë. Po për gjatë kësaj kohe që je larguar nga bashorti, ai të ka dhënë para për vajzën, jo për ty, për vajzën? Asgjë. I ke kërkuar që të duhen para sepse nuk ke mundësi për të ushqyer vajzën? Jo. Nuk i ke kërkuar. Kam lëndur pa bukë drejt fare. Ata që kam... Qa kam patur se kam lënë qupën, por për vetën time, kam dentur, papuk, po qupën nuk e kam lënë. Borë që kam marrë. Unë uroj që me zidën e sot me nga studio e mësorit pa i gjurëmë të të ofrohet një ndim dhe të bëhet më e mira për ty e dashur. Panda ju drejtova dhe juve. Në të mbetemi bashkë në kontakt edhe kur të doli divorci, gjithsesi avokatët që përdorim në këtë studio, unë do t'ja kërkoj që të ofroj ndim nëse gjykata do vendosi që të heqë kujdestarin, por nuk e besoj që të ndodhi një gjë e tillë. Uroj që kujdestarin ta kesh ti dhe ai baba, me shpresën që është duke na ndjekur, të ndërgjegjësohet për të procesuar të gjitha ato kërkesat që do të vendosi gjykata e Korçës, që padyshim dhe ai do të ketë një detyrim monetar për të paguar çdo muaj për rritjen e vajzës. Të uroj më të mirat dhe të uroj të kesh jetën e lumtur. Shumë faleminderit. Dhe gjitha këto lotë i dhërimi që derdhe mes ditën e sotme në studion e mësonit pa gjurmë, të uroj që në ditën vijim të kesh vetëm lotë lumturia. Shumë faleminderit. Faleminderit. Nuk do të mbaj më gjatë në studio sepse po dridhesh, je mbuluar e gjitha në djersë. Kumës. Kumës qash. Kumës. Ku të vesh? Vinë më njëjë si me ndohem për trupën. Qarë do të japë, ku të vete. Më shumë pa fletur se sa gju nga me raku. Më shikon këshu. Por, unë uroj dhe shpresoj që institucionet që në ndjekin në fshatin Rajc që e merë Librazhdi të reagojnë për vllajin edhe për babain që flenë në rrugve. Rrugve. Në fshatë. Ku t'i zënë atë? Ati shpia do me thënë, ku jetoj nuk është imja. Nese pas nese, po të më doja aji më nëzirë jashtë. Pra ta nuk kujdese sot askush? Askush. Po kush ju gatua në ushim? Pangrën. Nuk keni asni të afërm ati e në fshatë? Si kush me familjet e veta. Vetëm ti kur mundohesh që shkon dhe i ndihmon. Isha në bash... Isha në burin, thosha, hajtë se do ikim në babi. Do me thënë se ata
prej një rrugve, nuk ishin as të hanin asgjë. E sa herë që ikja, do më thënë që shkoja, do ma bënte Vjera penges, o do borthiste, o do zirëshe me diçka, o do kate, do bëshe, do më thënë agresive. Që të mos shkoje? Bravo. Duke e ditur hallin që ti kishe. Unë doa të bëj një thirrje me zitën e sot me për solucionet në librazh, nëse janë duke na ndjekur për të ndihmuar familjen. Diko është mbiemri vajzërisë apo? Jo, është i burrit. Mbiemri juaj i vajzërisë? Çollaku. Çollaku. Për familjen Çollaku, pikërisht në fshatin Rajc të Prenjasit, për të ndihmuar babe Bir, mi jep emrat e babit dhe Nazmi dhe Flori. Nazmi dhe Flori. Dhe Flori. Me shpresën për t'i ndihmuar sepse është e dhimbshme gjithë kjo që më tregove mes ditën e sotme në studion e Emisionit pa gjurmë. Të uroj shumë fat ty dhe familjes tënde. Do vetëm i bashkë në kontakt. Shumë faleminderit. Mirë dashur miq, me historinë e 22 vjeçare Marieta Diko kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, do ndjekim pak reklama, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe në këtë pjesë të dytë do të sillim një histori nga Tirana. Do të flasim për historinë e Ada Alushanit, një 64 vjeçare e cila ka konflikte dhe probleme brenda familjes dhe konkretisht me nusen e vllajt. 64 vjeçaria ka vendosur të vinë në studion e Emisionit pa gjurmë dhe unë menjëherë dua ta përshëndes dhe pse imazhi i saj do jetë i mbuluar sepse kështu ka vendosur vetë 64 vjeçaria. Përshëndetje Ada dhe mirëserdhe në studion e Emisionit pa gjurmë. Sa ko u bëj që në familje keni konflikte dhe na ke treguar që nuse e vllajt, jo vetëm të ka dhunuar fizikisht, por kërkon tashmë të dëboj nga shtëpia jote, le të themi. Po u bë 10 vjet, në 2013-ën, ka marrë një urdhë mbrojtje nga ajo, e kam edhe gishtin e thyer atyre shkova në gjykatë dhe ma dha urdhër të më njëherë mbrojtje, ka qenë gjyqtare ajo Bejleri. E qartë, e dashur Ada, je 64 vjeçe dhe nuk e kryuar familjen tënde, jeton me nënën. Jo, dikur kam qenë, domethënë gati për të martuar edhe uzi me babin, ai ka vdekur tani, nuk është gjallë më. Edhe babi edhe ai të dy. Janë larguar nga kjo jetë. Jeton e vetëm me nënën. Po jemi bashkë aty nga që nuk është ndarë shtëpia, se unë jam në vete, më vete, domethënë jetoj më vete, me lekët që marë, dhe më thëmë, se ajo bën shumë, edhe nuk më le as të laj, as të shkojnë frigorifer, më nxjerë ato, shkova dhe në polici, e denoncova, kam 10 vjetë që shkojnë polici, në basur dritë mbrojtjes, dhe më thëmë atere, as i gjësë është bërë, ka 10 vjetë që ajo vazhdojnë dhunën. 10 vjetë që ti dhunosh nga nuse e vlajtë? 10 vjetë, aty nuk rjetë, është e të mershme. Do marrë fesh me zgjidhjen e sot me historinë, kur kanë nisur këto konflikte dhe kush ishin arsyet, por më lejo fillimisht e dashurada të prezantojmë një material, një kronikë që gazetare Xhila Durishti ka përgatitur për historinë e 64 vjeçares nga Tirana dhe rikthehemi në studio. Shtëpia supozohet të jetë streza më e sigurt në botë, por që vetëm e tillë nuk mund të quhet për një 64 vjeçare nga Tirana, Ada Alushani, nëpërmjet transmetimit të sotëm do të denoncoj kunatën e saj, e cila e dhunon fizikisht dhe psikologjikisht, ndërsa kërkon largimin e Adës nga banesa. Jeta e Adës do të merrte një tjetër rrjedh, kur vëllai i saj u martua, e për ironi të fatit do të fillonte kalvari i vuajtjeve. Në moshë dhe e pamartuar, Ada kujdeset prej vitesh për nënën e sëmur dhe brenda një çatie ka familjen e vëllait. Në fillim raportet mes kunatave ishin të mira, por me kalimin e kohës u ftohën deri në pikën që sot nuk e duan njëra tjetrën. Kur nuk e ka kuptuar xhelozinë e nusës së vëllait së ndaj saj dhe pse ajo kërkon me ngulm ta dëboj nga shtëpia. Ada me nënën ende qëndron aty, pasi nuk ka vend tjetër ku të strehohen. Madje ajo e ka dhunuar edhe fizikisht 64 vjeçaren në pranitë të nënës, duke përfunduar me fraktura të thyra në spital. E lodhur nga torturat e një pasnjëshme të kunatës, vendos ta denoncoj në polici ku Ada Alushani pajiset me urdhër mbrojtje, gjë e cila nuk shmangu asnjëherë konfliktet në këtë familje. Prandaj, e gjendur në këtë situatë pambrojtur, ajo trokiti në emisionin pa gjurmë të rrëfej historinë e jetës së saj dhe për të kërkuar ndihmë. Për
I shumë vite është dashurmish, kjo 64 vjeçare nga Tirana, nuk jeton dot në banesën e saj për shkak të konflikteve që kam me nusen e vllajt. E dashurada, sa vite u bën, më tregova dhe pak më parë, 10 vite që jeni në konflikte. Si nisën konflikte, do më thënë, mes teje dhe kunatës? Ajo filloi, vetë filloi duke, në fillim nuk bënte, në fillim. Vetëm një fotografi që... Po, kur fejun fillim, do më thonë, me një dolin fotografi, ne e morëm për shaka me një oklajnë dorë, kështu të ja treguar vlajtë, dhe vërtet, u bë ka gjbjet që ajo, edhe me vlajnë, edhe me kalamajtë, edhe me gjithë, nuk e di, është e të mershme, nuk jetohet aty. Por pse, ajo ka konflikte përveç me ju, ka konflikte edhe me burin e saj? Po, me të gjithë zjetë, edhe kam, kisha proba, tash një. E qartë, ju më treguat për para gjatë kohës reklamave dhe për para se të vinit në këtë studio, disa audio me zë, konflikte që ti ke me kunatën tënde. Ajo ka ardhur nuse shumë vite për para në shtëpinë tuaj. Kështu ka qenë që në fillim? Jo, pra nuk ishte. Në fillim e mban të vetën, mbas u rritën fëmijën, dhe më tënë, nuk e maj mënë sa vjetës kanë qenë të vejgjë, ishin 7-8 vjetës, 6-7 vjetës, shu filloja jo. Ju kujtohet për çfarë nisën konfliktet me steje dhe... Po i kapa, se filloj duke me hetë djekse në për flokë, në për fytyrë, edhe unë e kishte lënë çantën aty, e kishte mbush me një djekse, se ka ndruar kush e di sa punë, do më thënë nuk është stabil në një punë. Ka punuar të çantat, të nërëva që psi, ka punuar në spital të Ygeja, ka punuar në për këto restorante, kupto? E qartë, por në momenti që nisën të konfliktet e para dhe ti po më tërgon që ajo tentoj që edhe në përmjet disa lëndve që i kështë e blerë në për farmacira të të bënd të keqë ty, duke ti hedhën në flokë dhe në trupë. Por në momenti që ndodhën këto incidentet e para, që janë fatale, realisht dhe të rënda, të ndodhën brënda një familje, ke komunikuar me vllajnë, ke kërkuar ndihmë për vllajot? A i ka pas, po them sa u martu, ka pas konflikte dhe me vllajnë. Kupto, ishte shtatzën edhe uzinte me ato. Kështu që tu na shajtneve jo racën e jo fjalë të të këshia, nuk e di ka... Po vllaju e si reagonë, në momenti që nuse e ti... Po s'ka që reagonë, se dhe me ato ka shumë konflikte. Pra ta vazhdojnë t'jene ende të martuar, jetojnë bashkë? Tani, po. Po zien shpesh, kupto? Zien shpesh edhe... Po me mua e ka për shumë zjetë me ato edhe e ka nëzire e mërin tim. Ja, jo, duke më shajtë mu, edhe me fëmijët kura shumë. Ju jetoni brënda një qatije, brënda një shtëpije. Pa. Dhe doni apo nuk doni, koridorin e keni të përbashkët, tualetet i keni të përbashkët. Ose është, është, nuk është e madhe ajo shtëpi, është e vogël, dhe me thonë një shumë që të kemi, të jemi në të ndarë. Jemi në një vënd aty edhe do kaloj për mes koridorin. Me nënën tuaj, si sillet? Me atë e tërhoqë një ditë e zvarë dhe i kishte heqë atë videon që i kisha marrën. Se dhe nënën edhe vjerën e saj ka dhunuar? Po, e le që i fliste që... I fliste për mua, e vend të kundërmeje, se ashtu ka bërë gjithë më në që ku ka ardhë aty, nuk rinte kujdesej për fëmijët, po shkonte që të bënte mamin për vetë edhe të vinte të ashtu ndaj meje. E vërtet filloj, edhe mami më gjunte nga jerë, vëtëm për jasaj. Pra, ti po më ndërgojnë që aja konfliktin e ka vetëm me ju në familje dhe nuk do që ju të jetoni në atë shtëpi? Nuk e di si e ka, jo. Do të që të na e që qafe, nuk e di si e ka. Po që bënë në shumë... Por, më tërgojnë të lutem, pse lindën këto konflikte? Se ti më tërgojnë që në fillim, kur ka ardhur si nuse në shtëpin tuaj, në familjen Alushani, ajo ka qënë... Por pëse u vë kundra jush, kur ti e ke ndimuar realisht në rritjen e fëmijëve? Po se sa kishte tregu kjo që kishte qenë dikur e ashtu martuar, a e fejuar, nuk e di edhe, e kishin përzën nga ajo shtëpia, dhe unë thash, e mendova që është që ka e vërtet, që da atje, prandaj kanë përzën, se është sillë kështu. Dhe në momenti që ti i përmënde martesën e shkuar, nisën konfliktet. Konfliktet deri në dhunë, ju ka dhunuar fizikisht? Po, po. Në natën, vjetë e koka edhe, më po them me shenja, me ashu, në trup. Por me familjarët e saj keni... Ma ka di kokën pare, kam të djegur kokën. Po se të gjitha këto akuzat që ti po thuaj me zitën e sot me janë të rënda, me familjarët e saj ke folur... Po prandaj kam kërkuar u mbrojtje zemë.
edhe je pajisur njërë më urdhër mbrojtje, sepse dëgjova dhe në materialin që kolegja Xhila Durishti kishte përgatitur. Por në momentin e dashur Ana, kur ajo të ka dhunuar, ka dashur të të bëj keq, pra gjithë qëllimi i saj si pasush është të mërzisi që ti të largosh nga banesa dhe ajo të banesa të mbaj për vete. Je munduar të flasësh me njerëzit e kunatës, me motrat, me vëllezërit e saj, për të kërkuar ndihmë, se ndoshta kunata juaj mund të ketë probleme psikologjike, apo probleme shëndet mendor. Jo, ka hequr çdo kontakt me ato, nuk flasë edhe babai vet, ka vinte sa herë aty, nuk jeton më tani, dhe më thënë, ka ndruar jetë. Si është një ditë e juaja, brenda një shtëpie të vogël, ku përball në çdo sekond ke kunatën e cila vetëm të ofendon dhe nuk sillet mirë me ju? Është e tmerrshme, nuk shtyhet aty, unë jam në shtëpinë time, kupto se... E qartë. Ti ke lindur dhe erritur, je në shpinë e babajt dhe të nënës tënde. Edhe kam bajt familjen, do më tënë se babi vdishiri, edhe unë e kam bajt familjen, në bërë gjitha të vjetë, do më tënë që babi ka vdek i ri, 50 vjetës. Dhe ju keni punuar dhe keni kontribuar. Unë kam punuar dhe kam bajt familjen, edhe atëre pranova që kërë martu vllai, thash për mirë, kupto? Jo se me gjitha të ndodhën gjëra pësaj. Një ditë e juaja si është? Ti përballe shpesher me të dhe ajo të ofendon? Sa zemë ku ngrej me kokë, se po ta lesh derën, leqë nuk mbyllë do dera, se nuk janë dyrë që se janë dhomat vogla, ke parasysh? Ti ke frikë, ti jetosh në atë banesë? Po, frikë është, frikë, se ta, ajo nuk është vetëm tani, ka bashkëpuno me njerës. Po nëna juaj, çfarë ju thotë? Ajo është në moshë, së murë... Nëna më bërtet mua, ose më gjuan mua për gjithë të gjë, kupto? Që du të tri që është ti? Nëna për gjithë të gjë, kupto se nuk do që të... Të kesh konflikte, por me vlajnë, ke komunikuar ndo njëherë për ti të reguar që... Edhe vlajnë është të reguar i dhunshëm, edhe ajo është të reguar i dhunshëm, ka shime e ku bashkojt me të. Ka menduar ndo njëherë vlajnë që të largohet nga banesa, të marrë një banesë me qëra, që mos tjetë kjo përplasja me motrës të ti dhe bashkëshortes? Një kam tënë, po nuk, se unë s'kam mundësi, thash unë këtë shpi e kam mashu me gjakë, më tënë kam jetuar gjithë, kam punuar gjithë. Po qësia, e jo shpi, po të ndajt, të amon dhe vlajt, pjesa e ti? Jo, është me pjesë, po që, do më thënë, nuk kam ku ti, këse, ku të shkoj. Sepse po të kishe një ekonomi më të mirë, do largoheshe. Dërkohë, motra vlezër të tjerë ke? Kam një motra. Por ajo, në lidhje me këtë konflikt, si ka reaguar? Unë, kur shkova në gjyqë atëherë, ishin gjithë kundër meje, kupto? Që pse ti e denoncove nusën e vllajt? Po, edhe gjykatësia mamin e nxori atëherë jashtë, se në mënyrën se si u sol, po. Unë atëherë, unë i kam majtë shpinë atyre, kam punuar për ato, për shpinë dhe për ato, për familjen, kupto? Kam qenë gjithmonë... Ju keni punuar ku? Në repartu shtarak. E qartë, vitet tëra? 30 vjetë. 30 vjetë, ke punuar në ushtrinë shqiptare, ndërsa sot nuk punon. Jo, jam me një pension. Ke dalë në pension, e kuptoj. Po, ti ke kontribuar, po më tërgojnë që ke punuar 30 vjetë në ushtrinë shqiptare, ke kontribuar për atë familje, ndërkoj që në momenti që e denoncove nusën e vllajt, të gjithu vendosën kundra, që pse e bëre atë veprim. Motra... Në të dojë konflikti është trequr, apo është në kraun tuaj, apo sa eri ju kritikon që pse... Po, nuk donë të do më thonë që... E të shurë, Ana, sot ka ardhë në këtë studi të kërkosh ndim, do të pajisësh me urdhën mbrojtje, por ti u pajisë njerë me urdhën mbrojtje, për a urdhën mbrojtje, ti nuk të mbrojti. Jo, unë byllë, do më thonë se edhe vetë u tërhojsh atëre, nga që ndodhën gjërat të tjera, kupto? Edhe... U tërhoqa, edhe ajo vazhdojnë të prapë, vazhdojnë të prapë dunën, edhe pse unë. Por fëmijët e vlajtë si silen? E mbylla, do më thënë se më tha ajo gjykatësia që nga që shku me dhe me vonesë, shkova me vonesë me prea saj shoqësime. E qartë, more njerë u pajisë me urdhën mbrojtje, sërisht ka ushtuar dunë, ti nuk e ke denoncuar. Këtë erë ke vendosur ta denoncosh, por jo... Në institucion për një studio televizive dhe ka ardhur këtu për ta denoncuar. Ose kam 10 vjet që shkoj te komisariati 4. Po? Edhe në fund ma dhan një, do me thënë, njëri që shkova erën e fundit,
Po? U tregu një li mirë dhe i falenderoj atë, do më thënë që më dha urdhin e mbrojtjes, mi po gjukacja atje, asë nuk e ashtu fare, për 5 minuta e mbyllit që është janë. Ne sot emrat nuk po i përmendim në studio. As emrin e vllajt, as emrin e kunatës për të mos u identifikuar. Ti po e denoncon këtu, por gjithsesi duhet dhe rruga ligjore për ta ndjekur. Ti kërkon të pajisesh me urdhër mbrojtje, sepse ndihesh e rrezikuar. E ke menduar ndonjëherë të largohesh nga ajo shtëpi? Po pse të largohem? Nuk kam pse të largohem, domethënë. Ku të shkoj? Për të shmangur konflikteve? Po, e kam menduar, po kur s'ke mundësi, për shumë. Po një pi dhe mbesa, si reagojnë fëmijët e vllajt? Ato janë nëndhun, edhe me ato si dhe shumë keqë. Ti i ke rritur? Po, unë i kam dalë sa erë edhe kur ishin vegjël që i gjunte në kokë, i dilësha para, në gjunte mu. Kuptoj që mos i gjunte fëmijëve. Është e të mërshme. Kur je dhunuar për herë të fundit, qoftë nga ana psikologjike, por edhe fizike, nga kunata jote? Po ajo, po të shkosh në guzhin, ku është ajo, ose të shkosh... Si e keni ndarë shtëpinë? Ajo guzhinë në një dhomën? Unë kaloj, është shtëpi e vogle dhe kaloj nga dhoma në... Po? Nga dhoma ime që do dalë jashtë, në përmjet koridorit, ajo rrishë tri aty edhe vëtë më këtë gjumë me shelbë. Është të mërshme. Të gjuan. Pa e pasu mëndjen, ose kurse ke mëndjen, prandaj jam detyru dhe me telefon nga njerë që ta marrë në telefon që më besojnë, se nuk të beso dhe njëri. Sa vite keni ju së bashku që jetoni në atë shtëpi? Po gati 20 vjetë. Të përmend faktin që pse nuk e martuar, nuk e kryuar familje, por ajo e ka si një barë, që i duke si kur tashmë i e këthyër ti barë për të, ndërkoj që ti e në shtëpi në prindëve të tu, dhe ti ke vendosur mos martosh dhe... Ti jetosh kështu si do ti dhe është e drejta jote, të kuptoj për këtë pjesë. Çdo njeri ka të drejtë të jetoj, janë të drejtat e njeriut. Pa tjetër, ta bëj jetën ashtu si ndjet mirë dhe dëshironi. Po këtu, do më thëmë, duhet pa tjetër të vetë të vendosi gjukata ose të bëjt diçka, se unë jam në rezikë, edhe kotë nuk them jam në rezikë për jetën. Ka shumë gjëra, është ndolikuar shumë që është jadë. Ndërkoj që nëna është në mosh dhe sa doa e të të ofrojë ndihmë është e pamundur të ndihmoj sepse është në mosh. Dhe e gjithë një dojë që të shuhen konflikte dhe sa eri bërtet vajzës së saj, të bërtet ty, që të triqesh ti nga konflikti, por ti më të rgonë që në çdo moment ajo të ofendon, të dhunon, dhe ti këtë mbështetje nuk e gjenë as tek vllaj, sepse ajo është në konflikt edhe me bashkëshortin e saj dhe nuk e dëgjon as atë. E fëmijët se durojnë dot më. Nënën e tyre. Ja kanë thonë vetë, po. Nuk e di. E keni menduar që mund të ketë në një problem? Po, pa tjetër. Se njëri normal nuk mund të sillet kështu? Po, pa tjetër. Mund të ndodhi një herë, dy herë, janë me nerva, i thot fëmijëve. Edhe thot fëmijët, janë, është me nerva, minan, nuk kemi që ati bëjmë. Ma vjen keq për këtë situatë, se ti më tregove pak më parë që për herë të fundit a vetëm përpara disa ditëve të kishte dhunuar, ku të ka shkullur dhe flokët. Po, më ka hedhë dhe nga dritarja, ku po laja dritarën, është e lartë ajo, aty të dhoma, u fut aty edhe ma hoqi karrikën edhe më tërhoqi zbarë, e policia zbëri asnjë gjë, asë më dhanë, asë urdhër mbrojtje, asnjë gjë. Nëse ti pajisesh më urdhër mbrojtje, ajo është në gjendje ajo ta zbatoj atë urdhër mbrojtje? Po jo, policia duhet, unë atje kam kërkuar. Sepse te urdhri mbrojtjes përcaktohet dhe një distancë sa duhet të rini larg njëra tjetrës dhe në momentin që ti jeton me atë brenda një çatie, brenda një shtëpie të vogël. Po, erën e parë, edhe 500 metra larg që mos u afronte fare, ajo vinte natën, edhe pse isha unë me urdhër mbrojtje. Vinte nga Durrësi se ka një shtëpi atje. Në Durrës? Po. Vinte në punë që punonte dhe vinte natën aty. E hapte derën se kishte çelës. Edhe për ato duhet të dënohej, po. Nëse ti gjithnjë do na lejosh që ne mund ta kontaktojmë, do shta jo mes ditën e sot me kunatën tënde, ti nuk dëshiron të kesh një përballje me të? Nuk e di. Jo, sot jo. Pa dyshim që sot asun nuk do t'a marrë, se nuk jam asun e përgatitur për ta kontaktuar dhe për ta telefonuar, për ndoshta në ditët në vijim, gjithë një nëse ti na lejon dhe është dëshirën tuaj, që ne ta telefonojmë kunatën tënde për të bërë një përballje dhe për të folur me të.
ndoshta nëse bëhet mediatike dhe denoncohet, ajo mund të reflektoj. Si e mendon? Ana, është gjithë një në dëshirën tënde, unë nuk të imponoj. Në të kundër tënë, së bashku me një nga specialistët që ne ftojmë për erë në studion e Emsonit Pajgjurëm, duhet të drejtohesh edhe njëherë komisariatit për të denoncuar këtë dhunën e vazhdueshme që ti ke nga kunata jote. Po. Faleminderit. Faleminderit që je shumë e trishtuar mes ditën e sotme dhe e ke të vështirë të flasësh dhe të... Po, nuk e rrugë zgjidhje, unë prandaj erdha këtu odet. Edhe shpresoj që të më ndihmoni. Prandaj jemi të dyja mes ditën e sotme në këtë studio e denoncuam këtë histori, por unë jam e sigurt që nëse ajo është duke na ndjekur apo nëse do të njoftohet për këtë emision, kunata jote do ta kuptojë që ishe ti me mua në studio. Sado që imazhin e ke mbuluar, por nga zëria do e kuptoj këtë gjë dhe unë nuk dua që ti kur të kthehesh në shtëpi të kesh konflikte me kunatën. Ndaj unë i betiri nga kjo studio që ndoshta nëpërmjet atij numri që ndodhet poshtë ekranit, ajo zonjë mund të na telefonojë dhe të lidhet me studion e emisionit Pajgjurëm për të folur, për të qenë si ndërmjetësues me saj dhe jush e dashurada. Ky është gjithë qëllimi i programit të studios e emisionit Pajgjurëm. Nuk dua të mbaj më gjatë sepse shikoj që je goxha emocionuar dhe e prekur, e lënduar nga ajo që ti përjeton çdo ditë, çdo minutë, çdo sekondë në shtëpinë tënde. Dua ta mbyll me një mesazh. I bëj thirrje për të fundit që të ndaloj, domethënë mos të bëj më dhunë aty ndaj të gjithëve ne, se është e vërtetë që bën ndaj gjithë familjes, edhe është shumë e vështirë të jetosh me dhunë, kuptoj me... është i tmerr. Është i tmerr. Jetosh mos ke shqetësi, me konflikte. Sidomos fëmia që mëson, që është në shkollë, domethënë në shkollë edhe e ngacmon, është e tmerrshme. Kupto, prandaj dua që të bëj diçka, Odet. Ose ta çojnë se ajo më bën mua psiko-psiko, thot për mua psiko-psiko, po në fakt është ajo që i bën këto veprime. Se ka dashur mirë që këtë mesazh drejtove kunatës që ajo të ndaloj dhunën, të reflektoj pasi transmetimi, jo vetëm për ty, por edhe për fëmijët e saj. Për këto e kam bërë më tepër. Dashurada, ne do mbetemi bashkë në kontakt, e prezantuam sot për herë të parë historinë e familjes tuaj, uroj dhe shpresoj që kunata juaj të reflektoj, të na kontaktoj dhe të lidhemi, dhe uroj të bëhet më e mira për ju. Faleminderit. Do mbetemi në kontakt. Faleminderit. Faleminderit. Me historinë e 64 vjeçares dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar sërish bashk live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miropafshim.